Harroje një atë punë. Ju se dini këtë gjë, nuk e dini për gjithçka. Dhe më e çuditshme është ne kemi çmimin gjysmë për gjysmë më lirë se Greqia, se Italia dhe Kroacia, Maqedonia. Ne kemi çmim më të lirë në gjithë rajonin. Atëre ne e blejmë miellin dhe më shtresë se gjithë Europa. Dakor. Po se dini ju. Atëre energjia elektrike, pse për atë inxhinierin? Merrim për e bukës kur ju para 6 muajsh e keni për e bukës e keni sistemuar njërë me vendim të enti të rëgallator. Se pra për sëri ju për e shqetsim për e bukës. Shqetsimin do shta duhet të unifikohen ju dhe të angrini dhe ju, se ne shqetsimin e ngrim më të për si njërës që konsumojnë dhe do vim të fura e bukës, nuk duham të gjejmë një çmim të ngritur. Abuzim kërë që bëhet të fërët e bukës, është abuzim absolut në fërët e bukës, automatikisht dhe që çmim një bukës, automatikisht. Ja po e themun, automatikisht, nuk ba më kandari fare. Dakor. Pa dinë ata. Mirë. Një sekund, ka 6 muaj që ne marim, enti rëgatator mori vendim për sistemimin e kësa gjëve. Pra pa to merë me fërët e bukës. Shkojt me në humin e rjetit energjis ku vidhe. E sa mund të bëhet si pas ju shqmimi i ri i bukës? Sa mund të bëhet? Minimumi, nëse një bukë është 1.000 lekë, shkojt 1.2. Pa tjetër, po pa tjetër, pa dinë ta. Në shumë vënde rezulton tjetë 1.2. A ka të në rritë vidhet energi elektrike, ta dinë nga unë. Vidhet në njërë drastike me energi elektrike dhe me abuzot vend nga është e dhe keshit dhe entrogatatorit dinë ato ku vidhet energi elektrike. Po mirë, këtë qmim që u pristit të arisni është për arsye të energjisë elektrike, pra të rritjes të qmimit energjisë elektrike? Po për tjetë, po qëfar njës për lëvisim, njës për themi gjo. Oke. Mirë, merë një pak flymë, ndërko edhe nëse është mirë dhe fikeni dhe atë cigaren që po ju mbani në dorë, se me që semi në ekran, thjesht një sugjerim, dhe kemi dhe zonjën Rado Qishi që është ekspert ekonomis për të kuptuar vërtet, Romina, përpishu të na e kulibrosh pak edhe ti, nëse vërtet, kjo tem që po diskutojmë, pra është vërtet arsyeja e rritjes të çmimit të energjisë elektrike për furat e bukës që ndosha mund sjellë edhe një rritje të çmimit të bukës? Ma më shqetson më shumë fakti që rritje çmimit të bukës do të sjellë probleme shumë të mëdha, sidomos te ato target group që janë, le të themi, me të ardhura nën mesatare. Për shembull, ratë të pensionistëve. Dhe kishim indeksimin, atëherë ky indeksim do të shkojë automatikisht vetëm për bukë. Fiks. Ajo 250 lekë, 25 lekë. Dhe kjo është shumë e vërtet dhe është për ta nuk ishte, sepse në vend që me nën çmimin e erës të kemi ulje të çmimit bukës, atëherë kemi rritje të çmimit bukës për shkak të rritjes kostove. Patjetër që nuk duhet paraqitur furat e bukës, sepse normalisht deri diku furat e bukës për sa kohë ato janë biznes në punë dhe për sa kohë kemi një rritje kostove, do ta adresojmë këtë rritje tek konsumatorët. Por dhe sa do të rritet nëse këtë çmimi bukës, sepse ne, buka për ne është në çdo tavolinë, pra për shqiptarët janë konsumator shumë të lartë të bukës. Nëse ka këtë në vendet e bashkimit Europian, ato ka një stil tjetër të mënyrë të ushqyerit dhe nuk është se konsumojnë shumë bukë, ndoshta thjesht me çmim më të lartë, por përsëri nuk është se konsumojnë. Dhe kjo që ne konsumojmë bukë dhe duhet ta pranojmë. Madje ndonjëherë edhe më shumë se vendet Qinje si që mundet të rajonit. Shtu që problemi kërësor është tek personat të cilët pali edhe tek ne, por tek personat të cilët nuk kanë të ardhur të larta. Tek ato personat që bën një menaxhim të mirë të financave tyre, ku për to dhe 10 lekëshi, po dhe 20 lekëshi i kushton në buxhetin e tyre familjar. Mendoj që qeveria duhet ta shohë këtë gjë, sepse patjetër që janë disa masa që qeveria i merë për disa arsye X, por biznesi apo furat e bukës, si shtatë zotria, që ato janë biznes, ato do të ngrejnë çmimin, nuk ka sens që mos rritet çmimi.